Ustor grica e calcia nicut, moren ziartor, dur te malin, per mil cialma te anadoli, dilder huta e shivitari, Luan Ismail Guri, i njohur me nofkën fëmirore Lala, u lind më 20 shkurt 1978 në Kaçanik. Emrin përgdhelës Lal e ka pasur nga unë. Pastaj nga dashuria që e kanë pasur gjithë ndaj tij, filluan edhe të tjerët ta thrasin me atë emër. Që një fëmijë i urtë, i dashur, i bukur, shkoj në shkollën fillore Minduraku të Kaçanikut, te mësuesi Alimoni, si nxënës i mirë me sjellje shembullore. Të Lani ishte nxënësim, që nga klasa e parë gjë në klasën e katërt ka qenë nxënësim. Ka qenë i shoqëruar dhe kam fjalë të mira për të gjithë. Si fëmijë, Lani ja kanë i urtë, i ngushëm, por kërë ban burë, se ka dhim vetvetja kur për kërkanin, as për familje, as për shoqni, as për adhle. Më 1989 nga regjimi Serbi Slobodan Miloševiqi, gjendja shqiptarve të Kosovës u vështirësua shumë. Si kundërshtimi kësaj politike kundër shqiptare, shqiptarët organizuan në lëvizje të ndryshme politike, duke përpjekur për ruajtjen dhe mbrojtjen e qendrës kombëtare, arsimore, kulturore e të tjera. Më korrekt shtator 1990, forcat politike të Kosovës me akte juridike u shkëputën definitivisht nga regjimi serb, duke shpallur deklaratën kushtetuese dhe kushtetutën e Kaçanikut, ku Kosova u nda si territorim vetësishëm nga Serbia. Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabart në kuadër të Federatës Konfederatës Jugoslavisë. Kuvendi i Kosovës në mbledhjen e mbajtur më 7 shtator 1990 merr këtë vendim mbi shpalljen e kushtetutës së Republikës së Kosovës. Shpallet kushtetuta e Republikës së Kosovës, të cilën e aprovoi Kuvendi i Kosovës në mbledhjen e mbajtur më 7 shtator 1990. Në vitin 94 ishte gjendja shumë e vështirë, gjendja e situatë politike, ekonomike, u detyrova të marr fëmijët edhe të nisëm për gurbet. Situata politike, ekonomike dhe e sigurisë dita ditës vështirësohej, kështu që shqiptarëve të Kosovës nuk u mbeti rrugë tjetër posë organizimit ilegal të shtabeve të mbrojtjes territoriale për të grupeve guerrile tuaj në Shqipëri, sepse fjala më nuk bën të punë. Populli përpiqet të gjente rrugdalje, i ka të ndisur nga vështërsitë e ndryshme, jo vetëm politike, por dhe ekonomike dhe sigurisë. Mbarimi viteve të 90-ta shkaktoi një kaos të papar, sa që shashtrisi edhe Evropën dhe gjithë botën barë. Masakra e Qerezit, e Likoshanit, e Reçakut, e të tjera, lekondën ndërgjegjën e faktorit botëror dhe çështjen shqiptare të Kosovës e ndërkombëtarizuan. Duke falënderuar faktorit e vendës dhe Zotit William Walker, i cili asnjë germ nuk u lekund nga kualifikimi trishtues i masakrave mbi shqiptarët të bëra nga strukturat e komanduara të regjimit serb me 15 janar 1999 në Reçak të Shtimes. Fillimi i luftimeve në Kosovë më 1998 ndikoi shumë, jo vetëm te rinia në Kosovë, por edhe ajo në Mërgat. Të rinjtë në Mërgat filluan përgatitjet morale dhe fizike për të marrë pjesë vullnetarisht për çlirimin e Kosovës. Në fillim të 1999-s paraqitet për mobilizim në klubin Bajram Curi të Berlinit,
Pren nga edhe është nisur për Shqipëri. Organizimi u konë vetjak, po edhe shëshnur. Ne si grupe që i na konë që i kena njofë një qetrin, kena pas njerës tonë që i na ka informu, i na interesu për marë në Kosovë, edhe organizimin e pare kena bon tek në mujnë prill, besoj 9, der me 11 prill, njërë të organizu me kena arë 3 autobuza për Shqipëni. Po, kërë kësu gjendje luftës këtune, ai një dite, një natë më tha, babi tha, unë e thasë të njesër zdo të vinë punë, se kam e shkuen të sporti, a gjithë dishka më kam thirë. Edhe e lirova, në mërëmi kur erë dha e, edhe po bisedojmë, qka u bo puna me tyje, qka se, tha, unë e tha, këm qenë, tha, nuk jam konë aty ku të këmë tonë, po tha, jam konën në shtabë atje, jam regjistruen për me shku në lufta në Kosovë. Edhe, thash, halikoft, e tha, unë e tha, sot një javë, tha, kam më njës, tha, me shku, tha, për Kosovë. Mirë, aje i sigurt, aje i aftë, aje ase ti paka shumë i rije, nuk i provojen, nuk e shkuen, nuk e dishka në lufta. A ka mundësi me të në këshilla, sene, u mënova me këshillua, gjithë një të i thonu se lufta është qështune, mungon buka, mungon gjumi, mungon kua është shi, du të me dërë për jashtë, kua e bukës bukëski, e shumë të gjona, sen, pja kalëzionë, gjithë një me ato të vështesit. Edhe tha ashtu, tha unë dhe këmësos, tha dhe me keqë shokë të janë ashtu, qështë e këmë vendosë. Lajme ke morë për familjes, që Luane ka vendosë me u bashkëngjitë bashkëluftarën për të vetë, të shërishë shërimtarët Kosovës, edhe për momentin jem mërzit pak, po anë tjetër jem konë edhe krenarë shumë. Kërë më tha, ma mu tha, jam regjistru për me shku në luft, drejt me thonë, i këmë thonë, mu ma s'tjap dokumenta, si e i ri, se veç edhe një djallë e kishmina në Kosovë. Po, tha, ma mu mu së më vinë, tha, kur në sen, kur një dokumenta, se kriti kam hazër atje. Kosova në luft, vend lindja thëriste, mërgjimtarët në përëndim e lindje, Derit e shtetet e bashkuarat e Amerikës u organizua në format të ndryshme për lirinë e saj. Qeveria e Bukoshit në ekzil dhe fondi vendlindja thret mblidhnin të holla për luftë, por kjo nuk mjaftonte për organizimin fizik të djemve dhe vashëve shqiptare kudo që ishin. Më 11 prill 1999, Luani bashkë me kushëririn Gjuli Guri nisën me autobus për Shqipëri, përkatësisht në Durrës. Nga Durrësi, Kuksi, Elshoni janë vendosur në Borrel. Ishna në Gjermani, në Berlin, edhe u shkum në klubin Bajramtësor për mu kysh, për me arë për në radhët e ushtrisë qëlimtare të Kosovës. Edhe atë ditë ka qenë dita e fundit, që jemi një spi atje jetë, e lumëtër dhe Kosovën e lirë. Kosova e lartë me gjakë. Tonin, me luftën e drejtu, hecëm nga shtrija si jendare Kosovës, do të fitoj të drejtën e shtetit të vetës të nëvecishëm. Vlasë Zoti, që ju me luftën tuaj, dhe me luftën tonë të drejt, një ditë dhe të kërëzohet Kosova me pavarësi një saj. Me shtetin sovran, me shtetin neutral, shqiptar, me Balkanën, bashkë me Shqipërinë. Ju lumë për vendimin tuaj moral, për vendimin tuaj për ardhmen. Gjaku juaj, në gjaku shumë dëshmorëve që ra veritash, të bëhet themel për shtetësi e Kosovës. Më kujtoj shumë mirë një deklaratë e fundit e Femila Grosit, kërë përte një gazetar anglez, të jetë të kaqën të jetë një jetën për dhe në tënë. Dhe i qeshë, gazetari për tasu, të në gjithë të shirë, dhe sot është në derë, të japë jetën time për dhe në tënë. Dhe vërtet që në kanë derë.
i qoftë rrugë e mbarë. Rrugë e mbarë për lirinë e Kosovës. Të falë atë vejët të përgjakur dhe thuani se të qizë shqiptarët dhe të jenë bashkë me ta. Do të shqifim e së shpejti dhe atje. Falem dhe. Se munda për ti edhe në kem shku ka ajo që në shtanës do të shohëm korë, mo? Qire, me tu shikë me rë. Me tu shikë, që. Në Shqipërisë pari kemi zbrit në Durrës, masanej kena shku në Kokës e kemi bëhe me thonë një betim solemn, që ati ka pasën vullnetarë prej gjitha onëve, që ati kemi fillu rështimet. Terapia ati ka ardhur një me shku për Borrell, të nënë Borrell kena shku e kena bënë sërvitjet ushtarake, të nënë kena lejt ati një muje diska në sërvitje. Borrelli ka qenë pista ku e ngrumbulluar të gjithë mobilizuarit, një pjesët e cilve kanë bërë ushtrim ushtarake me oficerët shqiptar, e një pjesë kanarë të gatshëm. Si pas dëshmitarve, jeta në Borrell kishte qenë vështirë, pa ushqim të balshëm, pa mbi këqyre shëndetësore. Ushqimi u konë në Borrell u konë shumë keqë, u konë për një 5 ditë parafërsisht, këmë veç buke kejpë këmë hongër. Po ma mirë u konë ushqimin në Ljubë sa në Shqipëri. E veçanta e Borrellit ka qenë një batalion i Atlantikut dhe Togu i Kaçanikut, ku e mintu që nga dinë se halit e lezit ka qenë komandant, të cilit kanë kërkuar të pare të hynë në luft në Kosovë dhe nuk kanë dashur të ushtrojnë më. Për qëndrimin e Ljanit në vendet të ndryshme të Shqipërisë, dëshmojnë fotot personale dhe shkrimi i tij mbi to që janë dërguar familjes ku shkruan. O babuq, deshta këtë fotot ta dërgoj ty me gjithë zemër.
Gjindem shnëshe mirë në Borrell të Shqipëris. Me shëndet, a je mirë? Apo lodhësh? Apo mërzitësh? Nona, apo të ngon? Mosë ba nervoz, se Lala jam në Shqipëri, nuk jam në Berlin. Ha, ha, ha. Ushtria Qlimtare Kosovës, Kaçanik, Kosovë. Në 9 maj 1999, prapa në foto Loni shkrunte. Ja unë, Loni, ju lajmërojnë nga Tirana. Jam shnëshe mirë. Gjendem në ushtrinë Qlimtare të Kosovës. Të fala prej meje dhe Gjilisë. Ma, s'po di shka me shkru, isha dhashimi në Kosovën të lirë. Këto foto ja uroj nënës time. Ha, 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 u qëkë. Rukëtimin nga Borrelli për kufin nisë me kamionin ushtarak. Si duket, pas 18 ditësh, janë futur në Kosovë duke u pajisur me armë, një pjesë të cilve kur nuk ishin pasur në dorë dhe as që dinin për të përdorur. Po, ndëgjoni, vetë fakti që një djalë i ri, do të thonë, këtë rast nuk është vetëm Luani, po edhe shumë Luanat e tjerë, të cilët e lanë luksin e jetës në Perëndim dhe i bashkangjitën radhëve të ushtrisë Qlimtare të Kosovës. Unë e thashë edhe pak më parë në bisedë me ju, që vullneti, dëshira dhe sakrifica e këtyre njerëzve për marrë më sakrifiku për vendin e vetë, tjepet vetëm një herë në shansë jeta. Në Borrell, prej kuksit që kena shkue, jemi organizu se kena pas edhe shumë të ri që se janë kanë në luftë, që se kanë ditë edhe arma që kanë. Ati duhet një falimin veçantë me javlanën edhe oficirave shqiptarë, Shqipërisë që na kanë nimu shumë. Ati jemi pajis me armatim, me uniforma, kemi ushtru besa. E në Borrell, kemi ushtru një atë dy javë ditë, e prej atijet, në kanë shtypër në front. Në kanë mund, në kanë quë me kamiona në para aksionit, a gjenë në pao pa i kena shku. Togu i Kaçanikazve ka qenë një brigadën e dytë. Këtë ka pasur dhe komandantët e skuadrave, në mesin e të cilve, Luan Guri, ka qenë komandant i skuadrës së dytë. Këtë ka qenë i përbër për 34 ushtarëve, përfshirë dhe komandantin e Togut. Ata këshin hyrë në koshare në fillim të majit, aty të Padeshi, duke u bashkuar me Togun e Rambës. Përsa e u bashkun me pushkën ato, me gjdo kusht do ishin veç me hije, në realitet do ishim të gjithë, veç me provue forcën tonë kundër okupatorit. Do me thonë zeli, vullneti, ka qenë shumë i malë. I na konë 34 ushtarë të komunës Kaçanikut, Elesan, Kaçanik, edhe Shoshni. Prej tineve, 12 vetë i na konë kretë prej Berlinit që kena ardhë. Kjo është shumë e rëndësishme. Si pas e minë të uqit, komandant Togu, ata në vendosë një 2 km larkë a zermës në pozicionit e ndryshme, ku të dy komandantët e Togjeve, Emini dhe Rambo, kanë bërë sistemime në shtarëve një stikame për të mbrojtë rrimarin e kazermës nga ushtria serbe, të cilin shtarë serbe kur nuk kanë arritur të marrin. Gjatë luftimeve në betejën e Kosharës, në vitin 1999, gjerësia e frontit, visë e frontit të luftës, ka qenë aq e komplikume dhe aq luftimi intenzive sa që gjitha njësit kanë pas nevoj për mbështetje në ushtarë dhe kuptohet edhe në logistikë. Duke filluar nga 4 maj i vitit 1999, pas një sulmi që ka bën njësit i batalioni i 4 i kemësorisë në vijnë e partë të frontit, kanë filluar vështësit në betej, kështu që batalioni i 4 ka pas nevoj për ndihmë dhe mbështetje me ushtarë të ri. Mu më kujtohet si sot, në kohën e maj në vitit 1999, kur ka ardhë Bedri Manxholli, kompania e tretë, dhe ju është bashkangjit batalionit e 4 të këmësërisë. Kjo ka arë si pasoje kërkesës time, zyrtare që i kombo komandës e brigadës për mbështetje në ushtarë, dhe
Në epokët datë, pra tash nuk e di saksisht a ka qenë 20 apo 22 maj i vitit 1999, kemë pasë në beshtetje të kunder ajrorët, dhe me thonë 4 nga Kaçaniku, dhe njësia tjetër që është ka qenë e Togut, të tretë e kësaj kompanije, cila ka qenë e prapa viti pozicioneve tona, aty edhe ku e në zhvillu luftimet më të rrepte të këti batalioni. Na veti komandant, ishin raka të luftarati të ajo vija që ishme në front, tha 4 ushtarë më nalë këton, tha, na vinë. Unë së mu isha më në gjitë kodës për pjetë, kush këshin ushtarë se u ljua, tha, tha, shune për pranej që të menejtë. Ati o koni Lival, pike rëzikshme, po pranova unë. Të na u nalën, edhe 3 ushtarë të Kaçaniki të nalën me mua ati. E të na shkun, 4 ditë kina nejtë ati në luftë. Ku kemi hinë Koshore, prej togit të unja 4 vetë u lepshin të komandant Pran Marashi. Unë dhe Luani edhe dy tjerë imi vendosë ati. Prandaj, konsiderojmë se Koshare dhe Pashtriku nuk ishin vetëm të Tugaxhinit, për të Kaçaniku dhe të mbarë Kosovës. Këta djelë, do me thonë nga Kaçaniku, nga Vitia dhe nga gjitha troje shqiptare, e kanë dëshmu vetën që në momentin kur Adheu ka qenë në rrezik, janë bashkangjitur pa hezitim. Vetë lufta ushtri shtrimtare të Kosovës. Edhe posaçërisht në ato zonat të veprimit ku edhe vetë kam qenë, ka dëshmu se lufta për Adheun ka përfshi mbarë rinin e gjitha trojeve etnike shqiptare. Në këtë rast, në theks të veçantë, edhe Kaçaniku, të cilët djelë nga Kaçaniku, ka nërë zbashku. Une e di në basë shënimeve që kam pa, si Luani zbashku me Gjylin dhe me shumë djelë të tjerë ka nërë nga Gjermonia, dhe e thash edhe më parë, dëshira e tyne për t'i dalë Zotë Adheut nuk mund të krahasohet me ata tjerë të cilët e kanë pa edhe nga faqet e internetit apo nga televizioni. Pjesëmarrja në luftë ishte obligim i gjithëve. Dhe thash edhe më parë, lumë ai që e ka shfrytzuar këtë rast. Çdo fjalë, çdo gest i yni në periudhën e pas luftës, për minimizimin ose kontestimin e vlerave të luftës, shkon ndam të gjakut të derdhë të dëshmorëve për lirisë. Luani ka qenë pjesëtari i brigadës 138, konkretisht ka qenë në batalionin e 4, kompaninë e 3, Togu i 3, dhe ka qenë zëvendës komandanti i Togu të 3. Dhe pjesëmarrja në ti ka qenë gjerë në përfundimin e luftës, gjerë në demilitarizimin komplet të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Lavdi. Ju e dini se marrveshja për ndërprerjen e luftimeve ka qenë me 12 qershor në marrveshja Kumanovës në Macedoni. Mirë po, ne edhe për kundre kësaj, deri me datën 14 ka pas luftime në Koshare. Me pas taj njësit jo, në zbashku me njësitin e Kullës, jemi zhdjergë nga Koshare, kemi arë në Botush, dhe nga Botusha në Junik jemi sistemu në shtëpia tani quhet Lagja Agim Ramadani këtu në Junik. Dhe prej këtu, gjithë në mënyrë të organizuar, janë shpërndarë në përvend banimet e tyre. Kjo ka qenë deri me datën 16 qershor. Togu i Kaçanikasve në krye me Mintruçin nga Juniku, kthehen në shtëpitë e tyre me një makinë shqiptare. Unë isha Ferizaj. Rastësisht, e poshtë kamionin akon me numra të kukësit. Dhe i pash këtë ushtarë, që ishën të komunës tonë. Dhe i dita që me një herë është Luani me zili e në kamion. Edhe prapë këmë këthy me kërë, i kishë një kamion e atje, edhe kërë erdhëm të këto shpija të këtona, veç kishë pasar Luani me zili e në kishën pasin mrejna. Edhe momentin atëna jemi folja se, edhe për në vetë, o mërzite për vladhën, për sylën. Se për Sadikin nuk ish pas morë vesh që ja vrahë në luftë. O dhe thash, mërzetëm, po lufta që ta i ka. Po tha Sadikin, ama mirë, ajde. Thash e lartë, thash, o Sadikin në ka Luani bashkë me Sulën, se ata janë dy vllaznit. Luani i njohur me nofkën femirore Lala, të cilën e ka përdorë dhe në luftë, duke mos mundur të rri duar krysh, në luftën shqiptare maqedonase, më 2001, aja aktivizohet dhe mërë pjesë në njësin speciale Shqiponia, të cilin e udhishte Sadri Fazliu. I moment i dytë ishte i vështirë, se ishte i papregaditëm për prëndë. Edhe
Na u lemru prej Macedonijës, lufta nisi në Macedoni, refugjat zume në Marokon, ki edhe i kemi pas ato refugjat këtu në shpi, edhe prind, a bashku edhe anis për Macedoni ka shku, unë edhe nësë kemi ditë kur gjonë, kur morën vesh, shu që e veç filloj pagës më mërzit, se tha, që ta e kale, ki këtë tjetën, tha, mo, tha, që ta jam e bindu, tha, që mos s'kam me pa. Që atëhere, pa ta thonë, shu qërë, pështojnë Kosovë, pa atje ka greje gjeli, më nuk e sho. I počna. Ofanziva na pograničnoto Danuševci. Падна и првите жртви. Ангажиран беше целиот расположлив борбен потенцијал. Распука Шарпланина. Се отвори Тетовскиот фронт. Директно на Пушконет. Ден и ноќе беше загрозено Тетово и селата од Долни и Горни. Киша дош, пр филим ќе осчарој пикат кои се оре кукан чен пикат е УЧКС, е форсаве шиптаре, е forcave slavo macedone këtu ku duket rrethi mas rrethit këto shtëpia që kanë qenë që duken tani 2001 s'kan ekzistu fare te kjo shtëpi shtëpia rrëmullakët ka ekzistu ose i ka pas ka qenë përqendruar punkti kryesor i forcave slavo macedone ne fillimisht bashkë me bashkëluftarët tonë dhe Luanin, Luan Gorin, e të tjerët mështë i cekim e amën gjithë. Akcionet e para kemi marrë prej këtu, ku duket skaj i stadiumit qytetit. Kemi sulmu me gjithë arsenalin që kemi pas, topdore e tjera, dhe me dy mbushjet topidores kemi arrit që ta eliminojmë dhe ta që ta qetësojmë ma shkort. Kanë dorhy forcat Slavo Macedone me tankësa dhe hermelina. Ne jemi tërhek prej këtu dhe kemi dalë në anën qetër qytet, ujë dhe stadiumit. Ka qenë moment kur forcat Slavo Macedone kanë deshtë me e thi këtë pikën, këtë kufirin Macedono-Shqiptar, ku ka qenë kjo pjesë këtu, ku jemi balafaqu drejt për zdrejti me forcat slave, me tanke. Duke par forcat e tila, ata zbresin poshtë rruga bu stadiumit dhe zën pusin. Pas luftimeve të ashpra në afërsi, nga një prellë maqedonase, lale me dy bashkëluftëtarë, Sadri Fazliun dhe Fitim Qamilin, plagosën me 23 korek 2001. Ishim unë, Fitimi dhe Luan Guri. Bas bisedës shkur që bëmë me komandant Trokin, bashdum rrugës poshtë. Këtë ishte eki poshtë. Të radhitur njëni bas qetrit, kujdesin maksimal. Erdëm dhe u pozicionum në rastin në vendi këtu që duket paranesh. Luan Guri ishte i pozicionum në skajnë këtu, ku duket në skaj. Fitimi ishte këtu në mes dhe unë ishte i pozicionum këtu në prak të derës. Ata e hetun pozicionin tonë. Kam fillu të nësëmën edhe me granata kalibrit ndryshëm. Nuk di tua përcaktoj sakt vendin ku dhe si ra granata, por me një granat shkurt me thonë në paralizet të treve. Masi plasi granata. Dëgjova zonin e Fitimit dhe një kësish kisha edhe dhembjet e mija në trup. Në fillimisht nuk guzova as t'i shikoj, se s'munsha nuk mund që ta paramendoj se qka ka mund të ketë bërë atyje. U ktheva nga ta dhe i pjesë gjemët.
A jeni mirë djema? Më thanë, po, mirë jemi. Urdhrova që tërhiqemi shpejt. U tërhoqem po të njëtën rrugë që edhe erdhëm këtu. Unë isë fitimi Apolloni për para, nuk më kujtohet. Unë e mbastyni dhe zunëm venin ma shpisa që lartë. Nuk isha halën timën, nuk isha dertin e tyne. Kur më mbretëm naltë, Loni bërtiste, Sonja Batin Sadri, se ajo është me i plagu më ranë. Fitimi e thonë të pot njëtën. Unë tha, shio mu, dërgoni ata për para. Kështu që një kohë shkurt, ushtim njëni me qitrin kush, cili dhe ta bëjnë. Pas të edhe nuk më kujtohet fort se kisha derdur gjak. Po si në agoni, më kujtohet që më duket se mu më kanë dërgu të parin. Po ishte qasti rond, me vendos, se kush cilin do të lejon të me u tërhek pe pike. Masi ishim shumë gjendje të ronë, plagost. Neve snaip është, masi Sadri ishë ma i vjetër, kis lejon të du më thonë, me shku ne me unë dimu të parët. Basi unë e i kom pas të di kom të thime, Luani e ka pas një kom të thime, Baci Sadri ka pas mjaft plak të ronë, i ka pas 7 plak në pjesën e nalt me trupit. Nësë mund që më të lejojmë me u tërheken ne, deri sa ki ishë ma i gjakosun, duke më së ditë gjengjën tonë, se me kom thime ishim të palëvisëshëm. Kështu që e ka dasht momenti që ne me ndimu një një qetërin bashkërisht, se s'kemi mund. Qashtu zhaga s'kemi dalë, që ajo pika është pëtimtare e jonë. Për një qasë më kujtohet se këtu një herë kemi qenë të tretë bashkë të plagost shtrim. Derin në këtë pjesën e nalt me shpisë. Do me thonë që ashtu zvarës kemi ardhë. Edhe pe këtu në është dhonë ndim në këtë shpi edhe në këtë shpi. Pas kësaj ndime modeste, të katër të plagosit për cilën e spitalin improvizuar në Poroj, duke vazhduar trajtimin e tyre. Më 23 kore këto vete, 2001, e prunë ndër disat plagos me tjerë, për ishte Luan Guri, Sadri Fazlia dhe Fitim Qamili. Në këtë salë, me këto kushtet që i kishmi në tasaj kohet, u të gjindëm edhe e pështum këto njerës e të i kalum atë situatë të e gërë që ishte. Me që nuk mund të bëhet trajtimi duhur në Poroj, bashkëluftarët e transferojnë maleve dhe fusin në Kosovë. Pre nga transferojnë në spitalin e Ferizajt. Dy dite është bo mjekimi i Leonit këtona. Pas dy dite, ku marrë dhone dhe e kom të rheken dhe e kom quen të shpia. I kom pas tri numra telefonit të Macedonijës. E thira një ditë me një numër, më thanë, nuk është Luani në grupin tonë. Ashtë edhe dytë numër, prapë e thira, edhe atë është më thanë, nuk është. Për edhe treti numër. Ja, më thanë që nuk është me neve. Mas dite, Ljala, Luani u jamru vetë. Ma më thanë, kishe lipë. Tha, po, më ka zunë shokë që më kishe lipë. Ishtë kam pa zonë frimë. Tha, shë Ljale, se Ljale i thojshmi. Djalem, shka je zonë frim? Je be tha lumi, tha i shftof e kum bajt në shpin, e jam lov. E nuk kum ka ozoj që ke plagos. Na plagos që, kur kum morën e bile mas janë shëruën, se s'kum pas një kur gjonë, mi e po që me hetuën që ka diçka, po apet së në asishtë në zumu, më më shumë zunë numëri i vizitorve në banes. Edhe arqin, asë nuk e pashin që zdi kur gjonë. Banëshin mua betë dhe shkojshin. E morën vesh mas tri ave. Unë jam i knozën që mi kalon dy djem. Me kalon Dardanin. Edhe arën e vogël.
E unë do të hadit në me to, dhere sa ta kem jetën, me jetuan, me qëta fmi, me qëta vlaznim, me qëta shok. E i fraj falendere dhe prort, e tina, gjithë ka, kush kanë qenë. Ashto që i kaloj di lufta, Kosovë luftoj, ashto Macedoni, atje u plagos. Po, shuqër pështoj, e martum, i bëni di fmi, di djem, di kura, shkoj në Zvicër, ku e hupi jetën, malja nusën e re, dhe di djem. Dardanin, 4 vjeq, arbrin, 8 muj. I shola kan, fat, e shëndet. Kun përjetu, gzime, mërzia, trishtime, po prap se prap mburem që kun pas Ljonin djall. Kofti let dhe i Kosovës. Kodrë të brigadës, 138, Agim Ramadani, të ushtrisë qytetarë të Kosovës. Por të përsjellim me bindje, se pranvarit tonë nuk do të shkel kur pushtusi, a dheu do të rojë në jetë të jetëve, e brenda ti edhe ti dashur luftarë në Luanë.